Brother Radio. Kevina dje Luizi në përshpi së bashku me banorët e tjerë, po i me një siguri të regonte që po mos kishtë ndodhur ajo që ndodhi me shuplakën e kujdiun, ti do t'ishe absolutisht finaliste. Ashtu mendoj dhe unë. Tregoj që apo me dhe mu. Falë dhe të unë. Më di shumë kesh dhe nuk e di shumë e mendoj se si ndodhi ajo moment. Nuk e di e tjesh, nuk e mbaj mënd atë moment. Asne, se ti pate shumë përjetime më të bukura. Dhe më prishi projektin tim. Unë jam në studio me Gent Azizin, jam edhe me Gertin. Hello! Tanë edhe Çunat që do ishe finalista. Edhe Çunat mendojnë të dy bashkë që ti do t'ishe finalista në Big Brother nëse do ishe ende brenda. E kena diskutu, Kevina, e kena diskutu. Dhe me sigurin e tia që do me supportonit, apo ja? Pa tjetër. Unë kam njën nga afro, kështu që se Gerti më tepër t'ka parë nga televizori, po unë kam njën nga afro, kështu që e di shumë mirë, ta njën mirë dhe karakterë. Unë ta kam thën ku ishin brenda që më ke surprizuar, sepse tjetër ke vim prisja me vel nga ato portale që kisha parë për ty, po... Po që jenë ona. Zemra, qa ka të re? Nda diçka të re me ne. Qa ka ndodhur? Asë gjë nuk ka të re. Gjë sa të barojnë Big Brotherin. Nuk kemi bërë. Kur do na vish në radio, të shojnë Big Brotherin. Po, qa ndryshojt? Okej, okay, qfar ndryshoj Big Brotherit të këty? Për mirë apo për jo mirë? Tek unë, duke qënë se tash e dim situatën time dhe është folur dhe rifolur në fakt. Dhe pse në gjitha të situatën e pakëndshme që ndodhi, më them që më ka ndihmuar mua në jetën time, marrëdhënie me njerëzit, me situatat e gjërat, le të themi, e ka bërë goxha një kthesë si me dashje si pa dashje Big Brotherin në jetën time. Kush të mungon më shumë nga banorët e shtëpisë? Në fakt më mungojnë gjithë ato që kanë dalur jashtë, se pasi u kam kaluar mirë me gjithë. Okay. 2-3 banori kam takuar, kam kontakte me to. Okay. Por më mungon Olta Gixhaj dhe Luisi. A je takuar me Oltën? Se tha në një intervistë para pak ditësh që do takohem me Kevinën, tha kam lënë kafe. Po, do takohemi. Okay. Në Shqipëri. A do të vish ti në finalen e Big Brother dhe a do të kemi ty në after party? Pa tjetër, si mund bëhet një after party dhe mos t'je mun aty? Kevina! Po kam përshqipin që do jesh edhe në finalen. Po, do jem dhe në finale, pa tjetër. Bravo, okay, super. Po përgaditemi për natën e madhe. Po të fanë, po të fanë klapi, do jesh? Të martën? Te fan klapi nuk e di, e kam akoma. Se ka vendosur akoma. Zemër, të urojmë gjithë mira. Gjithë të mira. Edhe me zi presim të kemi afër dhe të bisedoj me ty se je një super goc. Ju falenderoj shumë dhe jeni shumë të mirë. Ju përqafoj. Të presim në studion e Top Albania Radios. Natën Kevina dhe të falë a familjes. Natën Kevina. Të falë a familjes.